Atëherë ne pa humbur kohë, ftojmë një artiste tjetër e cila do të ndan një çmim tjetër shumë interesant, Best Folk. Kjo është një kolege ime shumë e dashur që e kam shumë xhan, e kam patjetër ta tregoj edhe këtë punë. Kur jemi në xhirime, ajo me vete e ka barnatoren, e ka penin, rrobaqepëse, gjitha gjanat i ka me vete, po edhe jam e bindun se para se të vjen këtu, nja 7 herë e ka ndru fustanin, jo, 17, me duartrokitje Lorin. Faleminderit, mikrofonin fal, Lori. Po dukesh si yll bote dhe një duartrokitje shumë të madhe për Bigin. Na ka befasuar gjithë sonte. Okej, skena është ytja. Edhe diçka fustani në fakt ishte hera parë që vendosa me të parën. Me të parën ke vendos. Okej. Së pari, i uroj Zhurmës shumë suksese. Unë kam qenë shumë herë pjesëmarrëse dhe fituese në këtë spektakël të mrekullueshëm. Gjithashtu, të gjithë kolegëve të mi i uroj urime dhe suksese. Inshallah fitojnë të gjithë. Miki, urime zemër. Ndjekim nominimet. Best Folk. Atëherë, çmimi Best Folk i shkon Shkurte Gashi! Kem jetë nuk do t'harroj dhe nëse vetën time e dënoj, do mbijetoj, unë di të mbijetoj. Sa t'kem jetë nuk do t'harroj dhe nëse vetën time e dënoj, do mbijetoj. Shumë urime, shumë, shumë, shumë urime ndjej mirë. Faleminderit gjithë që më duartrokitet. Vërtet është kënaqësi shumë e madhe kur kolegë të duan. Faleminderit Zhurma Show, faleminderit Radio Televizion 21 për këtë mundësi po që na jep neve gjithë artistëve. Do doja të falenderoja Flori Mumajesin për këtë këngë shumë të bukur. Gjithashtu unë gjithmonë kom falenderu familjen tem, nuk do të harroj asnjëherë, por këtë radhë do të falenderoj dhe këtë çmim ja dhuroj dashnisë tem. Faleminderit shumë. Urime dashur, urime gjithë dhe për hajr ju kofshin këto trofeat. Ishalla va fshini plunat kohë pas kohe aty. Ziko, si shkon keqen ka 1000 euro në zarf, ja kishe dhanë, po s'ka lidhje. Këto na mbesin pare tapeti hajna.